Sot është dita ndërkombëtare e fëmijëve. 1 qershori është një festë e madhe e dedikuar të rësisht buzëqeshjeve dhe lumturisë së vogëlushëve kudo në botë. Gjithashtu kjo ditë e veçantë përkon me festën e Abetares, e cila është një ngjarje e veçantë në jetën e të gjithë fëmijëve të klasës së parë. Sot është dita ndërkombëtare e fëmijëve. Kjo ditë, 1 qershori, është një festë e madhe dedikuar të rësisht buzëqeshjeve dhe lumturisë së vogëlushëve kudo në botë. Gjithashtu kjo ditë e veçantë përkon me festën e Abetares, e cila është një ngjarje e veçantë në jetën e të gjithë fëmijëve të klasës së parë. Çfarë po feston sot? Festën e Abetares. Çfarë shkronje je sot ti? O. A ke ndonjë vjersh për të recituar sot? E. A mund të na thuash një fragment të vogël të vjershës? Ora mali as po thua zanën e këmot të ti, po i dash vocërak e këmot për merak. Bravo, gëzuar një qeshorin. Gëzuar një qeshorin. Në këtë ditë të veçantë, artistët e vegjël festojnë dy ngjarjet më të rëndësishme për ta, 1 qershorin dhe festën e Abetares, duke mësuar shkronjë pas shkronje, numër pas numri, arritën të shkruajnë e të lexojnë për bukuri, të hyjnë në Universitetin e Madh të Dijes në botën e madhe të librit e shkencës. Urime të gjithë nxënësve festën e Abetares, shkëlqefshi gjithmonë në mësime dhe në jetë. Urime dhe ju prindër të nderuar dhe faleminderit shumë për bashkëpunimin tuaj. Si ke emrin? Joelia. Çfarë po feston sot, Joela? Abetaren. Çfarë shkronje je sot? Joja. A mund na thuash një vjersh të vogël? Po. Në gjithë muaj që kaluam i zjepi të këtë çast, por çudi paska dhëvi, paska veçare dhe gar. Artea. Çfarë po feston sot? Festën e Abetares. A je gëzuar që po e feston sot festën e Abetares? Po, shumë. Çfarë shkronje je? Shkronja shë. A mund të thuash një vjersh të vogël? Pa, pa shikoni shkronjën time duke thotë thjesht se me të filloni mirë më i dashuri jemi Shqipëri. Pra, çfarë shkronje je sot deri? Sa. A je gëzuar që po e feston festën e Abetares? Pa. Lorina, si do ikin tani? Mund ta thuash pak vjershën tënde? Po. Ti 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 çeron ti çerimat ku kondot edhe zogu e shqiptot edhe pse në shkollë shkand. Bravo, Joela. A mund të bësh një urim të vogël për të gjithë fëmijët e për festën e Abetares? Po, gëzuar festat. Bravo. Noelia. A mund të thuash një fragment të vogël të vjeshtës tënde? Po. Kam shkronjë në. Edhe fjalën në, pa mua se e thoni më meni edhe mua doni apo zoni. A je gëzuar që po e feston sot festën? Jam shumë e gëzuar. Se kemi dy festa në një ditë, një qershorin dhe festa Abetares. A mund ta bësh një urim të vogël për të gjithë fëmijët e moshës tënde? Po. Gëzuar festën e Abetares. Faleminderit. Kalofsh bukur. Paçim. Stella. A mund ta thuash se çfarë shkronje ke sot? Po. Çfarë shkronje? Po. Po. A je gëzuar që po e feston sot festën e Abetares? Po. A mund ta thuash pak vjeshtën tënde? Shkronja për është vetë pajtimi që nga fundi dhe fillimi, pesa e bukur në ditar për të ndihem shumë krenar. Çfarë do bërë sot? Do festosh me shoqet dhe shokët? Po. Kalosh bukur. Si e ke emrin? Eno. A mund ta thuash se çfarë shkronje ke sot? Ta. Po poezin? Me shkronjën të filloni, emri bukur i Tiranës sonë është kryeqytet i vendit tonë, emri më lart do të jetojmë. Bravo. A mund ta bësh një urim të vogël për të gjithë moshatarët e tu? Po. Gëzuar festën e Abetares. Faleminderit. Ç'kemi si je? A mund ta thuash pak emrin? Po, Melisa. Melisa. Çfarë shkronje ke sot, Melisa? M. Çfarë feste ke sot? Festën e Abetares. A je gëzuar? Po. A mund ta thuash pak vjeshtën tënde? Po, mendin mori shkronja më një natë verë në mirë ditë, shkronja në është e katuar veç për në bëkuar. Në është në 90 minuta, natën më e bukuri, nuk ka tjetër në këtë botë, sikur në në hënë e pilot. Bravo, Melisa. A na bësh një urim të vogël për po, festën e Abetares? Gëzuar festën e Abetares. Faleminderit. Si ke emrin? Eldisa. Po, çfarë lulesh të bukura pas ke ti? A mund ta thuash çfarë shkronje ke sot? Zën. Zën. Zheja jam me zhurma dua, por tani e heshturi, Abetaja mbaron me mua fund, s'ka me mësim të ri, unë e fundit ju përqet, u dhe mbar o fëmi, rrugën një e pa që djel, dita t'ju bëhet një mi.